Laçi i ka dhënë lamtuminë Ligës së Evropës pasi është mundur edhe ndeshjen e kthimit përballë Luksemburgas vetë di Ferdonxhit. Laçianët e patën humbur 0-1 takimin e parë në kohën shtënitën e shkuar dhe kanë vijuar të mundën edhe të martën në ndeshjen e kthimit në shifrat 1-2. Megjithëse kryesuan në pjesën e parë me një gol të Nimanit, Laçianët kanë pasur 2 në të dytën, duke mbyllur ndeshjen edhe me 8 lojtarë për shkak të ndëshkimit me karton të kuq të 3 futbollistëve të tyre. Ndërkaq një tjetër skuadër që merr pjesë në turin e parë eliminator të Ligës së Evropës është Kukesi, që mori një barazim 1-1 në takimin e parë një jave në kryeqytetin e Estonisë Tallinn përballë Florës Vendase. Nën kampionët e Shqipërisë po përgatiten e kamës për ndeshjen e kthimit dhe për trajnerin Armando Cungu kualifikimi është i mundshëm vetëm fal për kushtimit dhe për qëndrimit. Kjo rezultat është rezultat i kënaqshëm për ne, që na jep shpresa për një kualifikim, por gjithmonë që kualifikim do të vinë nëpërmjet seriozitetit që duhet ta kenë maksimal dhe për qëndrimit për këtë ndeshje. Pasi nëse tregojmë shenja po thojmë na vetëmasi, atëherë do jenë ne që kena eliminuar vetveten. Ndeshja midis Kukesit dhe Florës së Tallinit do të luhet të njëjtën në mbrëmjen e kryeqytetit në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, duke nisur nga ora 19:30.